Qytetarët po i prisin mjekët të kthehen nga pauza për të marrë shërbime në klinikën e dermatologjisë. Ani pse në klinikën e dermatologjisë, pauza do të duhej të përfundonte në orën 11, një pjesë e stafit mjekësor nuk u kthye nga pauza as pas 30 minutash. Me këta mjek e personel të tjerë shëndetësor, do të ketë punë komisionit disiplinor, derisa ministri shëndetësisë Arben Vitia paralajmëroi masa për të gjithë ata që nuk e respektojnë orarin e punës. Edhe nga inspektorati në Ministrinë e Shëndetësisë, po edhe nga komisioni formuar në SSKUK më herët, kemi kërkuar që këto muaj të jenë shumë të angazhum, që të shihet sa po respektohet orari punës. Edhe natyrisht të gjitha ata që vërtetohet që nuk janë në vendin e punës në kohën kur duhet jenë, do të merren të gjitha masat konform ligjit, edhe komisioni disiplinor besoj se këtu ka një detyre një obligim që këto raste t'i procedoj sa më shpejt. Vetëm gjatë vitit 2022, Inspektoriati i punës ka realizuar mbi 900 inspektime, prej tyre 60 ndërlidheshin me mos respektimin e orarit të punës. 15 raste është konstatuar se në klinikat e ÇKUK-s dhe spitaleve rajonale, profesionistët shëndetësor nuk ishin në vend të punës në orarin e caktuar.